akomodon musafirët tonë se edhe është universiteti AB këtu që ku po mot xhirimi. Mbesë po të pëlqen bikën... ambient i ngrohtë për no, publikun. Mashallah zoti ruaj, falem. Allahu ruaj jallah. Thonë dhe besimtar thonë që është një folje që në lutje në fakt, që gjithmonë zoti e pranon. Për cilët A... njerit gjithmonë i pranon zoti lutjet. Që nuk refuzohet, domethënë. Çdo lutje e cila del nga thellësia e zemrës dhe e shpirtit, Aja është luti e pranumë të zotit, e cila provokan lutin, se luti del me ramje të lirë, nuk del me, me imponime Qas, dhe me provokime. Pra ndaj, lutja e nomës për thmiu e vetë është lutja e cila pranohet të zotit. Lutja e njëriu që është bo zullëm, pa drejtësi, aja është e pranume të zotit i kofë shumë falë. Lutja e cila bohët për një qëllim të postër, e cila ka synim kënaqësinë e Allahut, e cila bën pa një tendencë të keqe, pa një niyet të keq, me amën e Zotit ajo është e pranuar te Allahu aty ku shumë fal. E ne i thrasum njerëzit tan që lutjeve t'ia shoqërojnë edhe veprave të mira, sepse tu ke pas vepra të mira, njeriu e af afrohet edhe të njëjtën ku e ka derën qeltë madhënia e Zotit. Këtë botë, bota është sprov për njeriu, mirë po nëse një derë të kam byllë, në kratë të djallë të ki një qënë tjera të hapura. Të rakete ato të hapurat, se me amën të zotit ato jenë qelura për ty, edhe kush që ti mbyllë nuk ka. Jo, zotit i madhë ati kufë shumë falë, kur njerit nuk janë byllë derën. Sa do që njëri ikë pëj zotit, zotit e pretë. Për këtë arsye e fëtan edhe e thratët, o ju të cilet keni besu, Allahu e fëtan i fton besimtarët, i fton njerëzimin, ma dje ju përgjigjet njerëzve edhe ata cilët i bojnë shoqë Allahot, edhe ata cilët natë atë e muhojnë zotin, por nëse e në kriz, edhe pa të se do të që edhe ata njerëz, mm -hmm. do, të, do, të, do të sprovohen, do të balafachohen me krizat natyrave të ndryshme, edhe kur kanë nevoj për Zotin, edhe nuk e artikulojnë, për ja u thot zamra dhe shpirti, Zotin ju përgjigjit edhe atyne. Mm -hmm. Se mm. është i pletë fëqeshëm, edhe është, është të... shumë i dashur, dhe shumë bujar dhe shumë fisnik, Zotin ju në ati kushë.